Gazeta Italiane Corriere della Sera i ka kushtuar vëmendje një fenomeni që po ndodh në Shqipëri, aty të uljes së fortë të çmimit të biletave të fluturimeve ajrore. Ndryshe nga sa po ndodh me vendet e tjera ku çmimet janë rritur ngjeshëm, në Shqipëri rezulton e kundërta, e për këtë Gazeta Italiane jep arsyet. Në artikull evidentohet se kjo ka ardhur ndër të tjera, edhe si rrjedhoi bumi turistik të cilin po e kalon Shqipëria, çka ka bërë që shumë kompani ajrore t'i afrohen vendit. Por arsyeja kryesore sipas gazetës është rivaliteti mes dy kompanive low cost, Ryanair dhe Wizz Air, që ka kthyer Shqipërinë në vendin me biletat ajrore më të lira në botë. Sipas analizës që ka bërë Corriere në platformat e specializuara, rezulton se në tremujorin e parë të vitit 2024 çmimet janë ulur me 29% kundrejt të njëjtës periudhë të një viti më parë dhe me 54% në krahasim me vitin 2019. Dhe nëse ndalemi në analizën e çmimeve për fluturimet mes Italisë dhe Shqipërisë, në 6 muaj rezulton se ato janë ulur me 66% deri në 68% në krahasim me vitin 2019. Por nëse për Shqipërinë vlerësohet si diçka pozitive, në artikull evidentohet se për Italinë kjo mund të paraqesë një kampanë alarmi sa i përket turizmit të jugut të Italisë. Këtë vit aeroporti shqiptar Nën Tereza është kthyer jo vetëm në aeroportin me rritjen më të lartë në Ballkan, por ka kapërcyer dhe porta të rëndësishme për pritjen e turistëve në Itali, si Bari, Brindisi, Cagliari, Olbia, Algeron. Nësa po i afrohet dhe kampanjas dhe sigjelisë.